ka pritur, konkurenti I bënkërcimi I strips në studio për Efin. Efi është kthyer në një nga emrat më të përfolur të momentit, që në hyrjen e saj të parë ajo ra në sy direkt për pamjen e saj shumë të kuruar dhe ngjashmërinë e frikshme me Borën dhe Elvana Gjatën. Ajo është një nga vajzat e preferuar të djemve konkurrent. Këtë javë ajo kishte takim me Albin. Gjatë emisionit të sotëm ku dhe u shikua takimi tyre, Albi bëri një vallëzim stript për Efin. Si asnjëherë më parë Albi ka shfaqur një anë tjetër të cilën nuk e kemi ditur. Gjesti I tij është pasuar me të qeshura në studio.